E bukur kjo nisma, madje fjalor, me 100.000 fjalë të reja në gjuhën Shqipe, ku këtë intervist realizoi kolegja ime nga Tirana, Luljeta Ndokaj, të cilën e falenderoj që u bë pjesë edhe e këti 7 marsi në fakt në ekranin e TVM2 me profesorin e nderuar. Nga Tirana kalojmë në Tetov, për parë se si do festoj në fakt sot qyteti Tetovës, festën e 7 marsit, të cilat janë organizimet që i kam parapri kësaj dite, për gjitha këto detaje, do na flet kolegu ynë korespondent nga Tetova, Visar Sadikun, të cilin e kemi tani në linje të drejt për drejt. Visar, përshëndetje dhe mirë mëngjesi. Përshëndetje dhe për ju, Aida, dhe mirë mëngjesi. Një pamje tjetër shohim tani, me qënëse nuk kemi qytetin e Tetovës, por galerin e artëve, me qënëse sot do zhvillohet diçka e bukur në galerin e artëve, do mbahet ekspozit special për ditën e 7 marsit, ku të gjitha detajet besoj që do na jepni ju, po fillimisht do doja të nis me mëngjesin e sotëm në Tetovë dhe aktivitetet e shumta që do jenë për gjatë ditës e sotme në ndër të ditës së mësuesit. Po, ashtu edhe si theksua, si çdo herë tjetër që jeni mësuar të na shihni drejt për së drejti nga qendra e Tetovës apo nga ndonjë pikë tjetër e qytetit të Tetovës, këtë herë kemi vendosur të raportojmë drejt për së drejti nga galeria arteve këtu në Tetovë, por ajo të cilën mund të themi është që më vonë do t'u tregom pse kemi vendosur pikërisht këtu të lidhemi drejt për së drejti dhe të informojmë bashkë shikuesit. Ajo që mund të themi është që 7 marsi në të gjithë troje shqiptare njihet si dita e mësuesit këtu edhe në këtu në qytetin e Tetovës, po festohet në mënyra të ndryshme, kryesisht duke i kushtuar rëndësi të madhe ditës së mësuesit, për shkak se arsimi ka qenë një ndër vlerat kryesore të shqiptarëve, jo vetëm në Maqedoni, por edhe në gjithë rajonin. 7 marsi do të zhvillohet me disa aktivitete të rëndësishme, thuajse çdo shkollë fillore dhe e mesme në qytetin e Tetovës, por edhe në universiteti i Tetovës do të ketë një akademi solemne e kushtuar kësaj dite të rëndësishme që njihet ndryshe edhe si dita e mësuesit. Ajo që mund të themi është që në vitin 1940 është hapur shkolla e parë shqipe këtu në qytetin e Tetovës, duke filluar që në fillimisht që njihet tani që shkolla fillore Istiqbal, më pastaj fillimisht kanë mësuar vetëm nxënësit të themi të gjinisë mashkullore dhe me kalimin e kohës janë inkuadruar edhe ato femrore. Ajo që mund të themi është që në qytetin e Tetovës në atë periudhë të vitit 1940 të gjithë arsimtarët, për me përjashtim 2 arsimtarë, kanë qenë të gjithë nga Shqipëria, të cilët kanë dhënë një kontribut të çmuar për hapjen e paraleleve të gjuhës shqipe këtu në qytetin e Tetovës. Ajo që mund të themi sot është që për fat të mirë edhe pse festohet shumë dita e mësuesit tu në Tetovë, vlera e mësuesit në një farë forme, jo vetëm në Tetovë, por edhe në gjithë vendin, si duke të zbehur, por përsëri dashuria e madhe e për arsimtarët apo për mësuesin nga të gjithë ne të cilët e kemi përjetuar, ose vazhdon edhe më tej të qëndrojë. Por ajo që është më e bukur sot për shkak se jemi këtu pikërisht në qendrën apo në Galerinë e Arteve në Tetovë, është për shkak se na ka sjellë profesoresha Ardnora Huseini, e cila bashkë me nxënësit e saj të shkollës së mesme tekstile që njihet ndryshe këtu në qytetin e Tetovës, një ekspozit kushtuar pikërisht ditës së mësuesit, ditës 7 marsit, me një titull Dituria, ditari i diturisë. Profesoresh, faleminderit njerë që pranuat ftesën dhe besoj se të na informoni më së shumti lidhur me këtë aktivitet kaq të bukur që e keni bërë për nder të ditës mësuesit. Faleminderit edhe nga ana juaj për ftesën. Edhe ajo ka qenë, ajo është arsyeja kryesore që ne mbajmë këtë ekspozit, do me thonë të rikujtojmë, të mos i hupim vlerat e arsimit në vendin tonë, edhe tendenca vizuele e kësaj ekspozite është që ngërthen në vete pjesën që mos të harojmë ditën e arsimit në vendin tonë. Në këtë ekspozit, ne paraprakisht e paraqisim një synim dhe ripërdhim gjatë asaj që ne absorbojmë gjatë ligjëratave në shkollën tonë. Do me thonë, kjo ekspozit paraqet një laramani të drejtimeve që shkolla jonë përmban,
Do të thotë këtu përmbajnë drejtime të ndryshme, si për shembull dizajni, realizimi i kreacionit që ne kena në sfond bazë, veshjeve, realizimi i skicave të dizajnit të interierit, realizimi i skicave të dizajnit të veshjes, gjithashtu kemi edhe vizatimet e lira që janë në këtë ekspozit. Por në këtë rend duhet ta cekin diçka të rëndësishëm se në këtë vit ne kemi marrë si për ta shprehur veprat tona artin e kubizmit, gjithashtu kemi prek pak artin, pop artin, që do të thotë se skicat janë realizuar në mënyrë shumë të mirë, nxënësit kanë punuar me përkushtim shumë të madh. Në këtë vit kemi edhe këto, si e shifni këto kreacionet e veshjeve që nxënësit i kanë sjellë në këtë vit cirisi, punimet e Ibrahim Kodrës që i kanë realizuar në formë tridimensionale. Por kjo nuk do të thotë se ne do ndalemi këto, për shkak se duke marrë parasysh angazhimin si nga ana profesionale e profesorëve, gjithashtu vullneti dhe dëshira e nxënësve dhe përkroja administratës së shkollës, ne nuk do ndalemi këtu për shkak se ne jemi duke punuar për ekspozitën e radhës, e cila do mbahet jashtë vendit në këtë vit, do të thotë kryesisht në qytetin e Tiranës dhe Ulqinit. Atë se kam pas vështirë nxënësit për të punuar këtë material dhe cili material është shfrytzuar për të punuar? Nxënësit tonë nuk e kanë të vështirë, asis pasi që kjo ndër vite ekspozohet, për çatë dhe është bërë si një ekspozit tradicionale kushtuar festës së 7 marsit në vendin tonë, nuk e kanë të vështirë, sepse e bojnë me një përkushtim shumë të madhë, me një vullnet dhe dëshirë. Kështu që nuk e kanë të vështirë. Materialet janë punu kryesisht vizatimet e lira, janë të më thonë fletat, këto materialet e konstruktimit të këtyre veshjeve, kështu që nuk e kanë vështirë as pak. Për shkak se kjo ndër vite është bërë si ekspozit tradicionale në shkollën tonë. Atëherë, mund të na thoni sa parafarsisht ka këtu figura apo vizatime të cilat sot do të ekspozohen, kryesisht në orat 11 do të jetë hapja e kësaj ekspozite? Vizatime, do me thonë skica, gjithse janë, mund të them, një 130 punime të realizuar në kornizat, gjithse si këto janë 4 kreacionet që ato në thënë si t'i kanë asi. Veprat e Ibrahim Kodrës që ato i kanë realizuar janë diku 10, kështu që ka punime të shumë. Mos të harrojmë të cekim se kemi në këtë vit kemi edhe skulpturat që i kanë punuar nxënësit, janë diku ka 10 punime, kështu që ekspozita është shumë e pasur, ja vlen me vizitu, me ardhë me vizitu. Atëherë ju sot është edhe dita e juaj, mund të themi, edhe pse jeni profesoresh, arsimtarit, të gjithë dita e mësuesit. Sa është vlera e arsimtarit sot përballë nxënësve? Apo mund të bëjmë një krasim të shkurt, pasi jeni edhe vetë e asaj lëmije? Si që është të tamë, vlera e mësusit, ta po flasëm për këtë, është pak nga ona e nxënësve, është pak ma e mangët, por ditë të tamë se vlera e mësusit nuk matët me asgjë, vetëm nëse ato arrin me kuptu vlerën e mësusit ose profesorit. Atëherë ju thatë se keni punuar në mjaftueshëm në Tiranë, me që njëtët ekspozit dhe të shkoni, apo dhe të ketë diçka ekspozit tjetër e cila jeni duke punuar? Tiranë dhe shkohët me këtë ekspozit, paka shumë dhe ndryshojmë diçka, pasi që ekspozitën dhe bëjt tash publikës dhe të jetë në hollin e presidentit, do me thonë në presidentit të shtetit, dhe bëjmë disa ndryshime, dhe shkojmë pak ma ndryshe, por përkatësisht të jese kjo ekspozit që dhe bardët, paka shumë dhe bëjmë disa ndryshime, por kjo dhe jese ajo që dhe bardët. Dhe të thëtë dhe bardët për në Tiran, gjithashtu dhe bardët edhe për në qytetin e Ulqinit. Pas jemi afër, mund të na thoni cilat materiale janë përdorur, flasëm për ngjyrat. Këtu kjo pjesë edhe çka përfaqëson kjo që? Këtu nxënësit materiali është pelhur. Kreacionin e kanë bërë në bazë të veprave të Ibrahim Kodrës, ku shifet punimi, kitë do më thonë është punu piktura Ibrahim Kodrës në këtë kreacion. Ngjyrat përdorën ngjyra materialit që ne i kemë
apostafat për ngjyrë të materialit që mos të prishet kjo. Idet i kanë bo vet, i kanë vizatu vet, i kanë modelu vet. Atëherë, cila do të jetë ajo e ardhmja e kësaj ekspozite, në temi prapavi të ardhshme, përsa se e promovuat një në Tiranë, do të keni edhe më të tje dhe si lindi ideja që jepni këtë titull ditari diturisë? Kjo ide ishte se duke pos parasysh se kjo ekspozitë është realizu ndër vite si karakter tradicional kushtuar kësoj feste, ne e pom të arsyshëm të jemi në një ditar vizuel të diturisë, dhe më thonë ditari i diturisë në mënyrë vizuale. Faleminderit shumë që pranuat. Faleminderit edhe ju, gana juve. Bashkë me ne në ritmin e ditës. Faleminderit. Dhe Visar? Po, para se ta përmbyllim, unë do doja që ta pyes edhe profesoreshën se përmendi që sot do jetë e hapur ekspozita nga ora 12 deri në orën 14, po do vazhdoj të jetë e hapur edhe ditëve të tjera për gjithë ata persona që nuk do mund të arrijnë sot ta vizitojnë. Pyetën kolegja, në qoftë se sot do të filloj ekspozita në ora 12 do të hapet, a do të jetë një edhe ditë të tjera për ata të cilët sot nuk mund do të arrijnë të ekspozojnë? Ekspozita do të jetë e hapur sot edhe nesër deri në mesditë. Edhe shkurt pra një mesazh të fundit për të gjithë arsimtarët për shkak ditës së rëndësishme. Unë gjithë profesor, pasi që jam profesor edhe vetë, ju uroj shëndet, mirësi, se pa mundin atyve, pa vlerat atyve, do të ishin ata më angët sot. Faleminderit. Faleminderit. Aida, kjo ishte ajo sa i përket ekspozitës që do të hapet sot në ora 12 këtu në Galerinë e Arteve nga profesoresha e nderuar Arpnora Huseini, të cilët këtë ekspozitë, si shta edhe ajo vetë, ke ka punuar bashkë me nxënësit e shkollës mesme tekstile në Tetovë. Ajo që mund të themi për këtë ditë rëndësishme, si shta edhe më herët, ka pas aktivitetet rëndësishme që do të ndodhin brenda kësaj periudhe, brenda kësaj date të rëndësishme për të gjithë shqiptarët e veçanërisht mësuesit, është që pikërisht në këtë shkollë të mesme sot është propozuar edhe emri i ri i shkollës, në të cilën ka pasur disa emrat të cilët është dashur të vendosë këshilli i shkollës, duke filluar nga emri i të ndjerit Arben Gjaferi, apo i shumë emrave të rëndësishëm të popli shqiptar, jo vetëm të Tetovës, por edhe në përgjithsi, ndërsa jo që mund të themi, më pastaj do të vendoset edhe se cili do tjetë emri, përshkak se tani ku jemi duke folur tani drejt për së drejti, do të meret vendimi. Ajo që mund të themi që këtë shkollë që do të ndryshoj sot emrin, apo të një propozim për ndryshimin e emrim, dëshirëm që të kemi edhe në shkolla tjera këtu në Tetovë, përshkak se kryesisht ato shkollat e mesme janë në shkollë emrat të cilët i përfaqësojnë komunitetin tjetër, për jo asë si shqiptarët. Dita e rëndësishme 7 marsit edhe njëherë mund të themi është shumë e rëndësishme për ne apo për nxënësit, për profesorët edhe arsimtarët pikrisht, por mund të themi se pas disa viteve nuk duhet të hamendësoj, por pas 2-3 viteve rezikojnë që shkollat në marsitët e Tetovës, kryesisht ajo e Veshallës dhe e Bozostës, të vu vendoset drini për shkak të mungesës nxënësve të cilët në një farë forme kanë emigruar në shtetet evropiane, por edhe një pjesë e madhe janë emigruar pikrisht këtu në qytetin e Tetovës. Ajo që mund të themi është që në këto shkolla vazhdojnë edhe mëtej, ka disa vite që nuk ka nxënës të regjistruar të shkollës në themi në ciklit të ullët klasa e parë, por mund të themi mëse shumë t'i ka arsimtar në ato pjesë, pse sa nxënës. Dëshirojmë dhe duam që këto shkollat të ngelin sa më shumë, të qëndrojnë hapur, për shkak se tani e mbi 80 vite ne luftojmë për gjuhën tonë, gjuhën Shqipe. Dita e 7 marsit mund të themi me një fjala, po të përmbyllim me fjalën e të nderuarit të Molla Jakub Pasipit, i cili ka theksuar shumë më herët që dita e mësuesit 7 marsi është ditë e mësuesit, por ai ka thënë se nuk është vetëm 7 marsi ditë e mësuesit, por duhet jetë kushtuar mësuesit, sikurse edhe për 8 marsin që ka thënë që dita e nënës është dita e 8 marsit, por jo është jetë kushtuar të gjithë nënës. Këta ishin e sa i përket Tetovës.
lidhur me 7 marsin. Nëse nuk gaboj edhe në shkurt, sot do të ketë një ndarje të çmimit për kryeministrin e parë shqiptar Talat Xhaferi dhe këngëtarin të mirënjohur Ilir Shakirin. Do të jetë ndarja e parë e çmimit Fadil Sulejmanit, i cili do të jep Universitetit e Tovës pikrisht për nder të 7 marsit. Bukur. Edhe një informacion i bukur ky. Të falenderoj Visar shumë që bëre pjesë ritmi ditës dhe na stërmbushe me këto informacione të bukura për qytetin e Tetovës që vazhdimisht do jetë i ngarkuar me shumë aktivitete në këtë ditë të mësuesit të 7 marsit. Unë falenderoj ty, falenderoj gjithashtu edhe profesorin që ndau kohë dhe u bëri pjesë e ritmi ditës, edhe pse në një agjend mjaft të ngjeshur, duke ditur që nga ora 12 do i fillon ekspozita, por që pranoi ftesën që parashikuesve tash palos edhe këtë ekspozit. Faleminderit. Faleminderit. Atër, miqtë dashur, ishte kjo biseda realizuar me kolegun ton, më falni, Visar Sadiku nga qyteti i Tetovës, gjithashtu edhe një intervistë realizuar nga vet Visari me profesoreshën Arnora Huseini, ku tregoi se si do zhvillohet në fakt, si do jetë ekspozita e ditës së sotme, kushtuar 7 marsit në Galerinë e Arteve në Tetovë. Dhe nuk dalojmë prapë të 7 marsi këtu, por që tani pjesa tjetër e emisionit do i kushtojmë edhe mysafirës në studio, ku do kemi edhe mësuesën Edisa Ajdari Jusuf, mësuesën e gjuhës dhe letërsisë shqipe, e cila do na flet për përvojën e saj në arsim. Por më njerë pas një këngë dhe pike muzikore të përzgjedhur nga regjia jonë.